Një ditë më parë, Biblioteka Publike e Durrësit mbushi 75 vjeç. Ky institucion i hapi dyert më 10 shtator të vitit 1945. 5.000 libra të parë u siguruan nga vetë familje dursake, ndërsa 1.000 të tjerë ishin burat nga drejtuesi i parë i saj, Vangjel Toçi. Tempulli i dijes në qytetin bregdetar ka pritur dhe përcjell në këto 75 vite lexues të panumër, duke i ndriçuar në rrugtimin e tyre. Biblioteka e Durrësit në këtë përvjetor gjendet në të njëjtën godinë ku hapi dyert për herë të parë. Ajo është e vendosur në afërsi të prefekturës në një hapësirë prej 375 metra katror. Në Durrës, gjatë 3 dekadave të fundit janë ndërtuar pallate shumë katësh, ndërsa për shtëpinë e dijes nuk është kujtuar asku. Me një sallë të vetme leximi, ndërtesa nuk i përshtatet kërkesave të kohës, pasi është e amortizuar. Premtimet për një godinë të re nuk kanë munguar, por edhe në këtë 75 vjetor, Bashkia e Qytetit Bregdetar nuk ofroi një plan konkret për t'i dhënë lexuesve bibliotekën e premtuar.